Fundviti është momenti më i bukur për të bërë dhurata, por edhe për të treguar vëmendje ndaj personave të dashur. Ky është momenti kur fëmijët gëzojnë më së shumti, ndërsa prezenca e festave i ngroh edhe më shumë. Në këtë kuadër, nxënësit e klasës së 3A në shkollën e Infrashri prezantuan një koncert artistik me mesazhe të shumta sensibilizuese për një botë të barabartë pa paragjykime me të gjitha ngjyrat e saj. Mësuesja organizatore u shpreh se më mirë se sa fëmijët nuk mund të përcjellë askush mesazhe kaq kuptimplot. Duke vënë theksin tek fëmijët me aftësi ndryshe, mësuese Aida Daiu përcolli mesazhin se nuk mund të ndryshojmë botën për botën e këtyre fëmijëve, duke pranuar ashtu sikur se janë. Mesazhi shumë evident se e thon këto fëmijë vetë, domethënë. Mesazhi që unë dua të përcjell është që çdo fëmijë në llojin e vet është unik. Dhe shoqëria jonë duhet sensibilizohet që të shikoj të jetë krenar nëse në mesin e saj ka fëmijë të tillë, sepse këto fëmijë përcjellin vlera. Këta janë ato fëmijë që përcjellin dashuri të vërtetë, nuk dinë të shtiren, nuk dinë të bëjnë gjëra që mund t'i bëjë dikush tjetër që mund të quhet normal, por ky është mesazhi më i madh. Jemi të gjithë unik në llojin tonë. Ti vlerësojmë dhe ti duam të tjerët ashtu siç janë, sepse asnjë nga ne nuk e bën zgjedhjen të vi në jetë kështu apo ashtu, por është detyra jonë që të mos ndryshojmë botën, por të ndryshojmë botën e këtyre fëmijëve. Koncert shumë modest, po shumë madhështor për mesazhin që përcjell, ja dedikojmë një njeriu tim shumë të shtrenjtë dhe mesazhin kuptohet që ja përcjell të gjitha nënave që e kanë e quajnë si problem, po duhet të jenë të lumtura që kanë fëmijë të tillë. Emocionues ishte momenti kur koncerti të përgatitur nga nxënësit u bashkuan fëmijët me autizëm të qendrës Fluturo për jetën. Pasi aktiviteti në fjalë ishte organizuar enkas për ta. Në fund vetë veshlit të shkollës në Infrashëri me ndihmën e babagjyshit nga shoqëria animatore Mickey Mouse, shpërndan dhurata.